Partia Socialiste nuk ka humbur asnjë ditë në përzgjedhjen e kandidatëve të saj për bashkitë, ku në 6 mars do të votohet për kryetarën. Kryesia e degës e Partisë Socialiste në Shkodër ka përzgjedhur Majlinda Angonin si kandidatë për zgjedhjet e 6 marsit. Angoni aktualisht mban postin e prefektes së qarkut Shkodër dhe gëzon mbështetje nga strukturat partiake në kryeqendrën e Veriut. Bashkia Shkodër mbeti pa kryetar pasi Valtrin Pietri, i cili u votua në zgjedhjet e qershorit 2019, nuk arriti të gëzonte këtë post, pasi u bë subjekt i ligjit të dekriminalizimit. Për Bashkinë Durrës, kryesia e degës së Partisë Socialiste ka përzgjedhur Emirjana Sakon si kandidate për zgjedhjet e pjesëshme lokale. Sakon mban aktualisht detyrën e kryetares së komanduar të Bashkisë Durrës, ndërkohë që më parë ka qenë drejtoreshe shërbimeve publike në këtë bashki. Zgjedhjet në Durrës zhvillohen pasi kryebashkiake e zgjedhur në 2019-ën, Valbona Sako, da dorëheqjen pas tërmetit të 26 nëntorit të atij viti. Mësohet se emrat kanë mbështetjen e kryeministrit Rama dhe me shumë gjas do të jenë kandidat zyrtar të Partisë Socialiste.